Në fshatin naftëmbajtës të Kuqarit në Patos, rreth 150 familje furnizohen nga ujësjellësi me ujë të ndotur. Beri bashkia një depo atje, vetëm për të larë, po edhe me ujë trubull, pistë. Fira aji ujë pishë nuk eshtë, lekët i bagojmë, na ka qo dhe saatet, po nuk eshtë ujë pishë. Blejme, vjen boti edhe marim të boti, marim në i bidonu një të auto boti. Edhe linjat që janë shpëndarësit, janë linja, kanë qenë linja metalike. Me gas brenda me ndryshe me gjera tubo. Banorët thanë se paguajnë çdo muaj faturat e ujit të pishëm, por në çezma u shkon uji me mbetje nafte. Ka një depo të lartë, për veç të shikoj se zgjysëm me luqë me gjam. Ase kam pasor, ase gje. Vjen ujt e kemë me lagje. Një tre ditë marim ujt. Po nuk e shu i pishëm. Është i turbullt nëse e shini pa pastë? Po, po e shu turbullt me serë, me naftë. Dhe për banjo nuk benja ta me dryshë. Depoja ujit në kodër të fshatit nuk është pastruar prej vitesh, ndërsa tubacionet e rrjetit shpërndarës janë tetë amortizuar, ndaj bashk me ujin transportojnë edhe mbetje të dëmshme nafte. Ujit e pishëm është me ndrysh, ka qysh në 90 dhe këthi janë vetë janë tubacionet pusëve të vjetër, me vje pusëve që kanë ngelur tubacionet dhe neve në i kemi marë, i kemi shtruar në keqë atë e se s'kishim. Edhe ata tubacione kanë ngelur. Kryetare bashkisë, çdo njeri që vjen ndash deputete në përfushata, në vrato, e kemi ngritur për ujtë e pishëm, do bëhet, asë një gjë nuk e shberë. Thuaj që ujtë e pishëm. Fëmi jemi, tashi plejtë me këtu ujtë pisë, gatuon e ha e pi. Që, nuk esh mikrop? Ata presin investime nga bashkia Patosit për të ndërtuar një ujësjellës të ri, premtim i pambajtur ndër vite.